Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. I vodhi portofolin pacientit të ndjerë me COVID, arestohet infermierja. Specialistët për hetimin e krimit në Komisariatin e Policis nr. 4 në bashkëpunim me Prokurorin e, e Rethi Gjysor Tiran ka bërë të mundur identifikimin, lokalizimin dhe ndalimin e shtetases RH 30 vjeqe banuese në durës. Dalimi kësa i shtetaseje u bë pasi në bastë të pamjeve filmike rezulton si autoria e vjedje se një shume parash në portofolin e shtetasit KD, i cili ka qënë i shtruar në spitalin infektiv ku ka ndëruar jet nga COVID-19. Pas kalzimit të bërë për këtë njëjarje, nga dja litën djerit shteta si FD 25 vjeç, i cili ka deklaruar se nga logaria bankare e të atit, ishte tërhejshur shumë a 60.000 lek. Specialistët për jetimin e krimit në komisariatin e policisë kanë organizuar punën për identifikimin e autorit. Në bas të provave filmike ka rezultuar se edhe shuma e parave është të nga shtetasia RH, infermjere në spitalin infektiv, e cila ka pranuar autorësi e njëjarjes që është bërë mediatike edhe nga emisioni investigativ stop. Materialet procedurale do të referohen në prokurorin e rejtë gjyqësor Tiran, për veprime me hetimore të mëtejshme, për veprat vjedhja dhe vjedhja duke shpërdoruar punën për informacione më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.